Unë e kam prokurorin e rastit, Ervehe Gashi, e cila është në linë telefonike. Zonja prokurore, përshëndetje. Përshëndetje. Zonja prokurore, a është vendosur me kohë, bazuar në vlerësimet tuaja, bazuar në vlerësimet të prokurorisë Unaza e Çelikt, a ka qenë e vonuar vendosja e Unazës së Çelikt dhe mundësia që ju ka dhënë pikërisht personave të arratisën, se tashmë nuk e dim as kush është i arratisuri, duke pas parasysh që nuk kemi ndëshej identifikuese. Dëgjoni, sa i përket Unazës së Çelikt, unë dhe kërë prokurori kemi marrë informacione nga policia. Ndo një raport për para vetes nuk kam se për kohën kur është vendosur Unaza e Çelikt. Pra ju si prokurore nuk e dini se kur është vendosur Unaza e Çelikt? Urmani? Pra ju nuk e dini se kur është vendosur Unaza e Çelikt? Raportin zyrtar se kur është vendosur Unaza e Çelikt, unë nuk kam një informacion të tilë. Kështu që nuk mund të deklarom a është vendosur me kohë apo është vendosur jashtë kohë. Në ndërkohë, a ka ngjashmëri bazuar në vlerësimet e para të prokurisë, a ka ngjashmëri të rastit të ndodhur në Ferizaj dhe këtij rastit të ndodhur dje në Suarek? Gëzoni, unë hetoj për çështje penale të cilat ndodhin në regionin e Prizrenit. Në momentin kur unë së bashku me hetusit e çështjes, jemi të bindur se ekziston një lipsmëri mes këtyre dy rasteve, atëherë kemi të bëjmë me një grup të strukturuar mirë dhe me një krim të organizuar, dhe ajo nuk është objekt i hetimit i prokurorisë themelore në Prizren. Atëherë lënda edhe çështja do t'i kalohet prokurorisë speciale të Republikës së Kosovës. Për momentin, unë jam duke hetuar si një rast, si një vepër penale e cila ka ndodhur në regionin e Prizrenit, dhe krahasime të tilla akoma nuk kemi bërë. Në ndërkohë, derisa rastin është duke hetuar në polici njësiti qendror i hetimeve, atëherë ata do të kujdesen për ngjashmërinë dhe do të njoftojnë prokurorët e dy prokurorive se çka më tim. Prokurore, a ka ndonjë pistë hetimi, a ka ndonjë gjurmë për më në cilën ju jeni duke u marrë? Ne jemi duke u marrë me disa pista të hetimit, por më tepër unë nuk mund të deklarohem se atëherë do të rrjedhin informacione të cilat mund të e pengojnë kopjen e të dyshuarve. Me ju parashtru, Krishniku, po flitet që rastin mundet me pas lidhje me rastin Ferizaj. A e keni kontaktu ju prokurinë e Ferizajt me pyet me pas takim në këto 24 orë për me diskutu qysh është rasti Ferizajt edhe a ka në gjashmëri? A keni pas në kontakt me prokurinë e Ferizajt? Sot jemi marrë vetëm me çështje teknike, me lëshimin e urdhëresave, edhe me ndërmarjen e veprimeve të tjera hetimore, por sidoqoftë nëse paraqitet nevoja, ne do të kontaktojmë edhe me prokurorin e Ferizajt. Në ndërkohë, më intereson në rast se e keni intervistuar personin i cili është lidhur nga grabicit, dhe në rast se është deklaruar në raport me, po e them, dialektin e përdorur nga grabicit. Prokuroria nuk ka bërë akoma një intervistim të tillë, policia është duke intervistuar dëshmitarët dhe viktimat, edhe sapo të përfundojnë të gjitha veprimet e tyre, ata du të më njoftojnë me një raport polici, dhe pastaj do të shohim hapat tjera të cilat du të ndërmiren. Prokurori Gashi, faleminderit shumë që ishe në këtë linjë telefonike për të diskutuar raport me vjedhjen spektakulare të ndodhur në rajonin ku ju jeni. Faleminderit. Ishte Ervehe Gashi, prokurore në prokurinë e komunës së Prizrenit apo regionit të Prizrenit.